Të nderuar miq, që në fillim të këtij emisioni ju kemi njoftuar që sot në kuadër të bisedës në studio do të flasim për festën më të madhe të librit në Kosovë, për Panairin Prishtina 2019. Është edicioni i 21 i këtij panairi, i cili do të fillojë më 5 qershor. Për këtë ne do të flasim me kryetarin e shoqatës së botuesve të Kosovës, zotëri Edon Zeneli. Mirëmëngjesi dhe mirë se keni ardhur, Edon. Kanë betë, në fakt, edhe 4 ditë para se të filloj panajiri, si përshkojnë përgatitjet, jeni bërgati? Po, në fakt, jemi tashmë në fazën finale të para përgatitje për fillimin e panajirit. Kemi filluar me regullimin e hapësirës ku mbahet panajiri, është në pallatin e rinisë, si gjithmonë, në sallën e kuqe, sallën atelje dhe koridorin. Edhe i kemi marrë gjitha përgatitjet e nevojshme, i kemi bërë gjitha planet tona, cilat do t'i realizojmë gjatë panajirit dhe jemi në kohë, jemi shumë mirë. Me 5 qershor, në ora sa do të bëhet hapja zyrtare e panajirit, përderisa besoj që gjatë gjithë ditës qytetarët mund të shkojnë? Mirë që e potencioni, për shkak se në fakt në rëndom e kemi hapur panajirin ditëve të marta, sepse kështu e kemi traditën e marta e pare qershorit, po këtë vit qëlloj bajrami, festa e bajramit të martën, dhe ne e shtyëm për një ditë hapin e panajirit, do të bëhet të mërkurën në orën 12, dhe pas taj qdo ditë panajiri hapët në 9 në mëngjes dhe në 8 në mbrëmje. Edhe të mërkurën, libra do t'jen aty, nga ora 9 në mëngjes, botuesit do t'jen aty, por hapja zyrtare bëhet në orën 12 të mërkurën. Po besoj që tash të gjithë ata dashamirë të librit e kanë vizituar panajirin, por për ata të cilët nuk kanë qenë ende në panajirin e Prishtinës, besoj që është e rëndësishme të tregohet fakti që edhe hyrja është pa pagesë. Po. Edon, këtë vit do të ketë një numër të madh të pjesëmarrësve, janë një numër i madh i shtëpive botuese nga të gjitha treva shqiptare. Mund na jepni më shumë detaje për numrin, për vendet nga vijnë ato? Patjetër. Në fakt kemi rreth 100 botues që marrin pjesë si panajiri librit, por nga pjesëmarrja e botuesve konsiderohet më i madhi panajir shqiptar dhe kjo përbën një lajm shumë të mirë për ne, pashmangshëm. Siç e potencuat edhe ju në fillim, është në fakt ngjarja kryesore e librit që zhvillohet në Kosovë dhe hyn në do të thoya 2-3 ngjarje kryesore kulturore që zhvillohet në vendin tonë. Puna një vjeçare e botuesve, kur orëzohet gjatë festës së quajtur panajer për këto 4-5 ditë, dhe unë tash më shoh ka 3 muaj, 4 muaj që shumë shkrimtar, shumë botues, redaktor, korrektor, prezentojnë në përmedje, në rjete sociale, libra që do t'i nxjerrin për panajin e librit, dhe kjo domosdoshmërisht pastaj krijon një publik që me zjepret panajirin. Ne presim diku një vlug rreth 40.000 njerëz që do ta vizitojnë panajin e librit të Prishtinës dhe për ne është e jashtëzakonshme t'i shohim gjithë ata njerëz që janë kaq shumë të interesuar, kaq shumë të hetur për t'i parë votimet e reja. Pak a shumë presim diku rreth 1300 deri 1600 votime të reja që dalin për panajirin. Kjo në fakt në harkun kohor që nga panajiri kaluar deri në panajirin e sigem. Ndërkash botimet viteve të fundit që prapë përbëjnë interes për lexuesit, janë diku rreth 5500 botime të reja viteve të fundit. Dhe unë mendoj që për një treg si ky yne, në sensin që megjithatë është treg relativisht i vogël, ky numër është mjaft i kënaqshëm. Edon, çfarë mendon që ka ndikuar në rritjen e interesimit të pjesëmarrësve në panajir? E dim që në fillimet e tij ndoshta nuk është që ka pas shumë vizitor, por kohëve të fundit vizitueshmëria është shumë e madhe dhe çfarë beson që ka bërë që të vinë kaq shumë vizitor në panajir? Po, në fakt njerëzit sa vinë sensibilizohen, prindrit sa vinë sensibilizohen, është një etje shumë e madhe për të lexuar, kjo vërehet qartë. Gjitha shifra që na vijnë nga botuesit, nga librarët në Kosovë shënojnë çdo vit një rritje 10-15% të interesit dhe hapësira më e mirë, vendi më i mirë për të njoftuar me botimet e reja prapë ngelet panajiri si i tillë. Lexuesi mund të takohet direkt me botuesit, mund të takohet direkt me shkrimtarët dhe kjo në fakt është edhe vetë ideja e panajirit. Do të thotë ti mund t'i gjesh libra 365 ditë gjatë vitit, qoftë në biblioteka, qoftë në librari. Por është ndryshe kur kemi një përgatitje kështu që është e jashtëzakonshme për 4-5 ditë të caktuara.
Edhe kjo e bën paraqitjen e veçantë, të vinë lexuesi, takohen me botues, njoftohen për tituj, flasin për tituj, secili botues ka një njohuri shtërruese për tituj që ka botuar, dhe kjo e bën të veçantë vetë idenë paraqitjes. Unë në fakt mendoj që edhe rrjetet sociale kanë ndikuar shumë në rritjen e interesimit për libra. Unë shoh ka grupe në Facebook si manjak të leximit, manjak të librit, dhe aty diskutohet pafund për libra. Edhe kjo pastaj përbën edhe më interesante idenë e panajirit. Flasin me zveti çfarë libra kanë gjetur, cilat i sugjerojnë, edhe unë i shoh pastaj gjithë ata tri që vinë edhe në panajir. E kjo është e jashtëzakonshme. Dhe ne flitet se si ta zëm teknologjia ka ndikuar në mos lexim, po shifrat e thonë të kundërtën. Teknologjia ka lexuar, ka ndikuar në lexim. Edhe janë do të thotë një rrjet faktorësh, por e mira është që kemi interesim të madh, e mira është që kemi shumë tri që vinë e vizitojnë panajirin. Dhe kjo përbën për mua kryelajmin. Sigurisht edhe mund të jetë një ndikim i rëndësishëm edhe fakti që ka zbritje të shumta në kuadër të panajirit, besoj që edhe këtë vit do të ketë të tilla zbritje. Kemi në fakt ne si organizator bëjmë kërkesë nga botuesi që zbritja të jetë pak të 20%, pastaj secili botuesi ka politikat e veta, ne nuk mund të hymë aty, por ka botues që shkojnë deri në 50% zbritje, edhe normalisht që ofertat e tilla ndikojnë vetëm më shumë që kërkesa të rritet. Edhe njerëzit e kanë mundësinë që edhe të gjejnë shumë libra në një vend njëkohësisht, por edhe të marrin ato me një zbritje jo të vogël, edhe kjo e bën të veten. Anash kësaj, përveç shitjes, ne gjatë panajirit organizojmë edhe promovime të ndryshme. Këto zakonisht koincidojnë me data të caktuara që lidhen me panajirin, me përvjetor të ndryshëm. Si vjetë shonojmë dikun rrëth 15-17 për vjetor, që koincidojnë me vitin 2019. Do t'a përmendja fillimisht 20 vjetor në shlirimit të Prishtines, panajiri i librit organizot në kuadrat të 20 aktiviteteve kulturore me komunën e Prishtines, i kemi bashkërënduar veprimet, pastaj është edhe 100 vjetori i konferences e paqes e Parisit, për të vazhduar, pastaj me për vjetore që lidhen direkt me shkrimtarët, e huaj dhe shqiptar. Pa ju lodhur, do t'i përmendja thjesht si emra, është përvjetori Lek Matrëngës, Walt Whitman, Herman Melville, George Eliot, Alain Busquet, është Recep Hoxha, Kosovë Rejbala, Adelin Mamaci, Rahman Dedaj, Mithat Frashri, Vincenz Prenushi, Jakov Zoza. To shënohen me debatet të ndryshme në kuadrë të panajirit, ku për personalitete, flasim pastaj studiues të letërsisë, përkthyes të ndryshëm, duke bërë panajirin jo thjesht një hapësirë ku shiten librat, po edhe ku diskutohet për librat. I jep atë edhe këtë dimenzion shumë i mirë. Si ka qenë përvoja gjatë viteve të kaluara të panajirit me këto diskutime, me këto konferenca që i keni organizuar si gjithmonë? Sa vinë rritën kërkesat nga botuesit, anash këtyre që organizojmë ne si organizator të panajirit, pastaj kemi edhe promovime që organizojnë vetë botuesit. Dhe botuesit në qoftë se shohin që nuk ka një interes caktuar ose një sukses të caktuar nga promovime që i mbajnë, unë nuk mendoj se do të vazhdonin, po kërkesat e tyre sa shkojnë e rriten. Kemi të prenotuar atashmë 15-20 orare gjatë panajirit, që shtëpit botuesit do t'i promovojnë librat qoftë autorve shqiptarë me prezencën e tyre, qoftë autorve të huaj me prezencën e përkthyesve, edhe kjo pashmangë që ndikon pastaj në interesim të shtuar për librat. Si po mund t'i aranxhoni të gjitha këto për vetëm 5 ditë? Po në fakt, përgatitjet fillojnë shumë më herët. Ne kemi ndoshta 4-5 muaj që kemi filluar përgatitemi, po pastaj vjen ky vlugu kur gjithçka duhet të arrihet në kohë. Në fillim base duhet këtë qenë më e vështirë, po tashmë janë bërë 21 vite që ne organizojmë panajirin dhe kësisoj kemi shkuar duke u mësuar me kohë. Normalisht kemi pasur edhe ne të metat tona, çdo vit shkojmë duke u përmirësuar. Edhe kjo pastaj rezulton edhe me, themi kështu, me interes më të madh të njerëzve. Do përmendur që si vjet kemi të ftuar shkrimtarin francez Juan Asensio, i cili vjen nga Franca, ekskluzivisht për panajirin, edhe kemi gjithashtu të ftuar shkrimtarin një orë shqiptar, Fatos Kongolin, i cili është i ftuar në deri i panajirit. Po i përmendi këta dy, pastaj kemi edhe shumë shqiptarë të tjerë, si nga Kosova, si nga Shqipëria, që e vizitojnë panajirin dhe lexuesit kanë shansin të takohen me ta, marrin autografet e tyre, marrin librat në shkrim, dhe kjo përbën, le të themi kështu, diçka më ndryshe se sa ditëve të ndonë ta.
Panairi ndërkombëtar i librit Prishtinë zakonisht e lënderon në fund të tij disa personalitete, po ashtu edhe ata të cilët kanë arritur të jenë më të shiturit në kuadrin e Panairit do të jetë edhe këtë vit. Po, patjetër po i kemi të zakonshme, është Gala Mbrëmja që mbahet të premte mbrëmja, ku japën çmimet për veprën më të mirë letrare, për përkthimin më të mirë, autorin e vitit. Veprën kritike letrare më të mirë, janë 5-6 çmime që japën në Gala Mbrëmje. Janë çmime honorifike, por kjo për ta vlerësuar punën e njerëzve që bëjnë shumë për kulturën shqiptare. Dhe pastaj, në fund fare, në bazë të statistikave që i marim nga botuesit, ne i shpallim edhe 5 librat më të shitur nga autorët shqiptar dhe 5 librat më të shitur nga autorët e huaj. Kjo për të treguar se cilat janë trendet. Do të thotë, jo domosdoshmërisht ndoshta për të ndikuar shitjen, por është mirë të shohim trendet tona, ta shohim kërkesën e lexuesve, në mënyrë që pastaj të përpiqemi që ato kërkesa ti kapitalizojmë me botime të fushave përkatëse. Besian përveç Besian. Pra, sa mundova mos e gabu. Lazar jemi, kështu që aty aty mbetet. Po jemi mësues që zakonisht me juve dyve të flasim për libra, prandaj kështu që falem. Në kuadrët Panairit, përveç fjalëve të mira për Panairin, për botimet që promovohen aty, është një ankesë që zakonisht e kanë vizitorët. Puna e temperaturave shumë të alta brenda hapësirës. Keni menduar ndoshta që këtë vit të bëni një zgjidhje, pse ndoshta nuk është detyrë juaja, por menaxhuesve të pallatit, megjithatë po, siç e potencionon ajo, në fakt ajo është kritika kryesore që e marrim. Ne jemi organizatorët, njerëzit nuk e dinë se ku duhet të ankohen dhe pastaj vinë te ne, është kjo krejt legjitime, krejt në rregull jemi me të, problemi është që hapsira ku organizohet në fakt Panairi nuk është e paramenduar për hapsirë të Panairit, po me qenë se ne nuk kemi ndonjë hapsirë të adekuate, obligohemi të organizojmë Panairin aty. Neve na është thënë që do të filloj renovimi i pallatit rinis nga fundi këtij viti, e dim se pallati ka qenë një kontest mes komunës së Prishtinës dhe AKP-s, nëse nuk ka bëj kështu diçka, edhe kjo ka ndikuar pastaj që mos të investohet në pallat, ai sistemi ajrimit aty është 30 vitën, është ai vjetër, edhe po e kemi këtë problem, si vjet do të përpiqemi të bëjmë diçka me disa një sistem ajrosës që ne e sjellim ekskluzivisht aty, po tash nuk e di sa do të jetë i përshtatshëm për hapësirën, gjithçka vjen e shohin hapësira është shumë e madhe, thonë që duhet të ndërhyjë drejt në sistemin ajrimi që është brenda pallatit. Ato nuk e bëjmë dot sepse ne 5 ditë organizojmë Panairin, nuk është se jemi aty. Do të përpiqemi të bëjmë diçka, kemi marrë tashmë një sasi konsiderueshme të këtyre klimave mobile, po u thonë këta, shpresojmë që do të kenë sukses. Ne e ndjejmë së shumti, sepse ne jemi aty çdo ditë nga ora 9 deri në orën 8, edhe e ndjejmë në lëkurën tonë problemin që kemi me, do thotë, me vapën që krijohet aty. Po le shpresojmë që kjo është viti i fundit që Panairi organizohet në atë hapësirë dhe të renovohet hapësira e djegur. Hapësira e djegur e pallatit rinis, aty është organizuar, po, aty është organizuar Panairi i parë i librit. Edhe ka qenë ndoshta Panairi më i suksesshëm në sensin e hapësirës së mirë dhe estetikës. Qoftë se ne rrim ta renovojmë atë, kur them ne komunën e Prishtinës, shoqëria jonë, rrim ta renovojmë atë hapsirë aty, pastaj ne prap kalojmë në organizim aty, do të jetë më mirë dhe më lehtë për lexuesit. Sigurisht do të jetë shumë më përshtatshme sepse edhe tillë është edhe struktura si është ajo. Po, patjetër. Në fillim folëm vetëm për të mirat, tash ja fillova pakës për cilat janë sfidat kryesore që ballafaqohen gjatë periudhës së Panairit. Ndoshta me botuesit të cilët vinë në Kosovë apo me çka tjetër ballafaqohen. Në fakt, do përmendur që doganat e Kosovës janë shumë mirë kuptuese gjatë kohës së Panairit. Ne i paralajmërojmë që do të vinë botuesit nga Shqipëria dhe tashmë edhe për tash bërë tradit. Viteve të para, ndoshta ka qenë pak problematike, sepse ata duhet shohin se çka po hynë Kosovë, është absolutisht normale kjo gjë. Por me bashkëndeve Ministrinë e Kulturës dhe me doganat e Kosovës, botuesit e Shqipërisë nuk e kanë problem të hynë fare në Kosovë. Do të madje ndodhë që për 15 minuta, 20 minuta kryen procedurat atje dhe është lehtësim njërë zakon është i madhë për ne. Kthehemi prap të ajo pika që problemi kryesor i Panairit është hapsira. Ajo ngelet problemi ju në kryesor. Prishtina në basë është kryeqyteti vetëm Europë që nuk ka një salë të denjë Panairit.
edhe kjo do të ti mund të bësh organizim të jashtëzakonshëm me gjitha ato, po kur ne nuk e ke infrastrukturën bazike që është hapësira ku organizohet panajiri, gjitha ngelen sikur në hije pak. Do të gjithë njerëzit vinë aty me bukur, gjithçka, por kjo hapësira nuk qenë ka bash, ose qenë ka pak vau. Tash ti mund bësh çka të duash, mund të përpiqesh të bësh maksimumin tënd, po hapësira është ajo që është, infrastruktura është ajo që është. Sidoqoftë që të jetë, neve këto mjete na janë dhënë dhe ne konform kësaj po bëjmë mjaftueshëm besoj. Dhe nuk do të jetë e njëjta kritikë edhe viteve tjera kur do të zgjidhet një herë mirë ky problem. Po besoj që kudo që të jenë 40,000 njerëz për 4-5 ditë, vap do të krijohet sikur të ishte jashtë. Sidoqoftë që të jetë, gjithmonë dëshira për një ambient më të mirë, për një hapësirë më të mirë ekziston. Patjetër. Edon jemi në fund të minutave të kësaj bisede, nëse ke përmeshtu diçka për fund, nëse kemi harru diçka. Po besoj që aty jemi, koncis jemi, me gjitha tonë, sugjeroj gjithë shqyquesve të na përcjellin në rrjetet tona sociale, shoqata e botuesve të Kosovës, e kemi faqen në Facebook, kemi hapur edhe ngjarjen aty, eventin që po e thonë ta në gjuhën e Facebookut aty, edhe i japim pastaj gjithë një njoftimet për kace, për ngjarje që do të zhvillohen brenda panajirit dhe lexuesit mund të jenë aty pastaj të informuar për rrjedhën e panajirit. Faleminderit shumë dhe ju uroj shumë sukses edhe në këtë edicion panajir. Faleminderit juve Abaz dhe presim t'ju shohim panajir. Gjithsesi, si gjithmonë. Të nderuar miq, me ne ishte Don Zeneli, kryetari i Shoqatës së Botuesve të Kosovës, me të cilin biseduam rreth festës më të madhe të librit në vend për panajirin ndërkombëtar të librit Prishtina 2019. Është edicioni 21 i këtij panajiri dhe të gjithë ju duhet të shkoni sepse keni një numër shumë të madh të titujve të rinj, po ashtu edhe të titujve të botuar kohëve të fundit, e të cilët do të pasuronin bibliotekat tuaja.